Kryeministri i ri Holandës Dix Hof mori të martën zyrtarisht detyrën pasi u betua para mbretit Wilhelm Alexander. Dix Hof, ish kreu i shërbimit sekret të vendit, do të drejtojë një qeveri koalicioni të krahut të djathtë, me mision zbatimin e politikës së imigracionit më të rrepë që ka patur ndonjëherë vendi. Hof pason në detyrë Mark Rutte, i cili ka qenë kryeministër për 14 vite radhazi dhe së fundmi është emëruar në krye të NATO. Zyrtarizimi i tij në detyrë erdhi 223 ditë pasi kreu i Partisë së Lirisë së Ekstremit të Djathtë Geert Wilders shënoi një fitore në zgjedhjet parlamentare të nëntorit të shkuar duke befasuar Europën dhe botën, o që ndërkohë i duheshin edhe partnerë të tjerë për të krijuar qeverinë e re. Pas një koalicioni me tre parti të tjera, të cilat deklaratat euroskeptike dhe anti-islame të Wilders i konsideronin shumë ekstreme, kreu i Partisë së Lirisë hoqi dorë nga ambicet e tij për të bërë kryeministër, duke i hapur kështu rrugë emrave të tjerë, ku në fund u caktua Skof, i cili gjatë gjithë karrierës së tij ka shërbyer në administratën civile dhe së fundmi në Ministrinë e Drejtësisë. Dikur ka drejtuar edhe Shërbimin e Sigurisë Kombëtare, si dhe Agjencinë e Luftës kundër Terrorizmit dhe atë për Imigracionin. Kryeministri i ri është zotuar të zbatojë planet e koalicionit për politikën më të rrept që ka patur ndonjëherë vendi për azil kërkuesit, si dhe për një paketë gjithëpërfshirëse për vënien nën kontroll të imigracionit. Marrëveshja me 26 faqe e koalicionit me titull Shpresë, Kurajo dhe Krenari gjithashtu përfshin marrjen në shqyrtim të idesë të transferimit të ambasadës holandeze në Izrael nga Tel Aviv në Jeruzalem.